Në të njëjtën ditë, Beogradin e vizituan dhimbje sekretari për përgjithshëm i NATO-s për çështje politike dhe politikën e sigurisë Boris Ruge dhe kryeu i Agjencisë Amerikane të Inteligjencës CIA, William Burns. Ndërsa vizita e Burnsit kaloi në lefshësi të plot, një nga njerëzit kryesor të Aleancës së NATO-s përsolli një mesazh të qartë presidentit Aleksandar Vučić. Serbia pritet të ndihmojë në gjetjen e përgjegjësive kryesor për ngjarjet në Kosovë në maj të vitit të kaluar dhe më pas për sulmin armatosur në Banjsk, i cili ndodhi në shtator të vitit të kaluar. Ditë më parë mediat raportuan për vizitën e shefit të CIA-s William Burns në këtë pjesë të Ballkanit, nga Sarajeva përmes Beogradit në Prishtinë. Drejtori i agjencisë më të fuqishme të inteligjencës në botë u takua edhe me zyrtar politik, gjë që sipas ekspertëve nuk ishte praktike deri më tani. Pas vizitës në Sarajevë, Burns shkoi në Beograd dhe askush nuk e di se më kë u takua dhe çfarë diskutoi. Është interesante se në të njëjtën ditë presidenti i Serbisë ka pritur Boris Ruge, ndihmës sekretarin e përgjithshëm të NATO-s për politikë dhe siguri. Vučić ka njoftuar publikun për këtë takim përmes llogarisë zyrtare në Instagram, duke thënë se ishte një takim i mirë ku diskutuar çështje të rëndësishme, situata në rajon, siguria në Kosovë dhe implikimet e mundshme të lëvizjeve të njashme të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Më një ton disi ndryshe, Ruge foli për takimin me Vučićin. Ne diskutuam dhe për çështjet rajonale, duke përfshirë sigurinë e përhershme në Kosovë. NATO pret që Serbia të ndihmojë në gjetjen e përgjegjësve kryesor për aktet e dhunshme në maj dhe shtator të vitit 2023, tha ai.